Kjo është përkraja që Ish ministri i bujqësisë Edmond Panariti denoncon se gjysma e mostrave të qumshtit vendas, sipas një studimi të kryer së fundmi, dolen me aflatoksin, një substancë kancerogjene e fuqisë shumë të lartë. Panariti shkruan në Facebook se ky është një mega skandal dhe i bën thirrje ministrisë së bujqësisë dhe autoritetit kombëtar të ushqimit të bllokojnë prodhimin dhe të tërheqin urgjent nga tregu këto produkte. Gjithashtu, ai kërkon që të bëhen publike analizat dhe prokuroria të nisë hetimet. Ai thotë se studimi është bërë nga Albanian Food Industry dhe gjysma e monstrave të qumshtit vendas të analizuara dolën me substancën kancerogjene, që është rezistente edhe ndaj përpunimit termik. Ose një mega skandal, ose një super mashtrim, mbetet për tu parë. Para disa ditësh, në një studim të Albania Food Industry, gjysma e monstrave të qumshtit vendas të analizuara dolën me aflatoksin. Aflatoksina është substancë kancerogjene e fuqisë shumë të lartë, e pasbërthyeshme dhe rezistente ndaj përpunimit termik. Prania saj në qumësht dhe nën produkte është rrezik shumë i madh për shëndetin e konsumatorit, shkruan Panariti në rrjetet sociale. Ministria Bujqësisë dhe Autoriteti Kombëtar i Ushqimit duhet të bëjnë urgjent publike fermat apo subjektet prodhuese të ushqimeve të ndotura, të bllokojnë prodhimin dhe të tërheqin urgjent nga tregu produktet e përlyera, sa më parë dhe më njëherë.